A dini që një studim ndërkombëtar, IQ International, e cila mat inteligjencën ose zgjuarsinë e vendeve të ndryshme të botës, pra të banorëve të vendeve të ndryshme të botës, e nxjerr shqiptarët më pak të zgjuar dhe më pak inteligjent se vendet e tjera të rajonit. Studimi i IQ International, të cilin unë e kam këtu, i referohet vitit 2024, i updateuar në fillim 2025-s, që prej vitit 2018, IQ International e mat inteligjencën ose zgjuarsinë përmes testeve që vetë përfaqësuesit e këtyre vendeve bëjnë. Pra jo përmes një testimi nga zgjedhja e saj, po sipas një testimi që bëjnë banorët e këtyre vendeve drejt për drejt në sajtin e saj. Kështu që ka dhe kjo shumë pikë pyetje. Po cila është renditja? Ata nxjerrin në vendin e parë si popullin më të zgjuar të botës Kinën, të dytën Korenë e Jugut, të tretën Japoninë, të katërtin Iranin dhe të pestin Singaporin. Testet ngjashme zakonisht e nxjerrin Kinën të pestën dhe Singaporin të parin, po nxjerrin vendet e para gjithmonë Korenë e Jugut dhe Japoninë. Pra, këto janë 5 vendet: Kina, Korea e Jugut, Japonia, Irani dhe Singapori. Shqipëria renditet e 64-ta në fakt, duke qenë menjëherë mbas Moldavisë dhe Egjiptit, por duke lënë mbrapa Kazakistanin dhe Nepalin. Ndërkohë që gjithë vendet e tjera të rajonit, duke përfshirë Maqedoninë, Malinezi, Serbinë, Greqinë, Kroacinë, janë shumë përpara nesh. A e besoni këtë tezë dhe a mund të jetë i vërtet? Unë për vete kam pikë pyetje të mëdha.